Deputeti Myslim Urrizi ka kallëzuar në SPAK ish-ministrin e bujqësisë Edmond Panariti dhe ish-sekretarin e përgjithshëm të kësaj ministrie Vojo Bregu. Padije Urrizit lidhet me dy tendera që titularët e Ministrisë së Bujqësisë kanë dhënë në bashkinë e Lushnjës për ujitjen me pika në ferma dhe tenderi për blerjen e lopëve. Një tender mbi 6 milion euro për sistemin e ujitjes me pika në bashkinë Divjak, i cili është jashtë funksionit sot e kësaj dite. Tendri dytë është tendri i lopëve të famshëm, 4.5 milion euro, e në marë 1.912 lopë, është 3 herë gjysë më shtrejtë se sa çmimi i tregut të Imshjerrë. Si pas Urrizit, tenderat janë abuziv dhe titularët e Ministrisë të Bujqësisë kanë abuzuar me fondet. Pra unë nuk besoj që shqiptarët kanë luksin që cili do zyrtar, qoftë ky ministri i bujqësisë asaj kohe apo sekretari i përgjithshëm, si autoritet kontraktor, të tallë me 11 milion euro të taksave të tyre qytetarëve shqiptarë bën në tendrat e këtij lloji. Por ish-ministri i bujqësisë Edmond Panariti sqaron se tenderi të cilit i referohet Urrizi nuk ka ekzistuar kurrë dhe nuk është nënshkruar nga institucioni drejtuar prej tij. Unë njoha me padinë më unike në botë ndaj Ministrisë së Bujqësisë, të kryerë nga opozitari i opozitës Urrizi. Padi për diçka që nuk ka ndodhur kurrë, sepse nuk ka patur dhe nuk ka tender të organizuar nga Ministria e Bujqësisë për sistem të vaditjes me pika me ujë të lumit Shkumbin për bashkinë e Divjakës, siç deklaron prej kohësh padici opozitari i opozitës. I vetmi investim madhor i realizuar në sistemin kombëtar të vaditjes ka qenë ai i Bankës Botërore i kryer për infrastrukturën e digave dhe të kanaleve të para dhe të dyta të vaditjes. Por pavarësisht këtij reagimi, Urrizi paralajmëron se padia ndaj ish-titularëve të Ministrisë së Bujqësisë do të ketë fat të njëjtë me atë të tenderit uniformave të policisë që çoi pas hekurave shumë funksionarë të Ministrisë së Brendshme, padi që një vit më parë u depozitua në SPAK sërish nga Myslim Urrizi dhe deputet të grupit parlamentar demokrat.